Se di se ka ardhur edhe për ty një zarf sot. Oh, nëse luan top. S'na kujtove me këtë. Të emocionon kjo muzika? Po. Keq më vjen, po ka ardhur një zarf fizik. E po mirë. Që nga i vogël. Çfarë mund të kesh gabuar ose çfarë ke bër gabim? Që duam të të ndëshkojmë sot nëse luan topi. Nuk e di, unë bëj shumë gabime, po s'besoja që më kishin kapur. Por pas keni kapur. Pas është momenti të rrëfesh ndonjë nga gabimet e tua. Jo, jo, unë do luaj bluffin siç bëjnë të gjithë gënjeshtarët më të mëdhenj që them s'kam bër asgjë, s'kam bër asgjë deri momentin e fundit. Si thoni, t'ja jap, ta hapim këtë zarfin? Jeni sigurt? Po pse ne nuk jemi aq të këqij, ne jemi të mirë. Si thoni? Në fakt do ta ndryshojmë pak ngjyrën e zarfit. Se ne i trajtojmë mirë miqt Antoneta. Erdi kuq. U trëmbe, u trëmbe, vërtet. Për një moment edhe u trëmba, se fakt është zarfi kuq. Edhe është një letër. Oh. Kush mendon që ta ka dërguar? Nuk e di, nuk është se as unë nuk jam tipi letrave, po as njerëzit që kam afër nuk është se janë shumë tipa tillë, kështu që nuk di. Ndonjë njerëz i gojë ka shkruar, por besoj janë fjalë zemre.